dhe sekretaria, pas numërimit si zakonisht, ja raportuam rezultatin kryetarit të këshillit për të bërë shpallin e vendimit të marrë nga këshilli. Fillimisht, rezultati i votimit u pranua nga kryetari i këshillit bashkiak. Madje pasi u verifikua dhe nga i vetë. Kjo vërtetohet lehtësisht nga provat filmike të medjave të pranishme në sallë. Por, vetëm pak më pas, kryetari i këshillit shpall çuditërisht pa rregullsinë e votimit. Gjë që ndodh për të parë që unë kur unë kryej këtë detyrë. Dhe për sjarim, unë nuk jam i ri në këtë detyrë, por kam tre mandate që ushtroj funksionin e sekretarit të këshillit bashkiak të Tiranës. Gjë që në fakt është plotësisht e pavlefshme në kuptimin rregullor të funksionimit të këshillit bashkiak. Sepse detyrën e numërimit zyrtar të votave dhe nxjerrjes së rezultatit zyrtare ka vetëm sekretari i këshillit. Dhe askush tjetër që nuk mund të numërojë për esapin e tij, qoftë ky kryetari i këshillit, kryetari i bashkisë apo këshilltar, media apo publiku pjesëmarrës.